Në ndisni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Jo karantinim total, mjafton të reduktohet orari i bareve dhe restoranteve. Mjeku i cili është pjesë e Komitetit Teknik të Ekspertëve, Andi Koraqi thot se nuk është koha që vendi të futet në karantinë të përgjithshme, por duhet të ketë një reduktim të orareve në bare dhe restorante, pasi transmetueshmëria është më e lartë në këto vende. Sipas tij nuk duhet të shkohet në asnjë mënyrë në mbushjen e të gjitha kapaciteteve spitalore, pasi sistemi po kalon në kolaps. Sigurisht, masat vijnë duke u përshkallëzuar dhe janë indikatorët që e tregojnë se çfarë masash duhet të merren. Nuk duhet të shkojmë në ezaurimin total të kapaciteteve spitalore, do të ishte një kolaps i sistemit shëndetësor. Masat e karantinimit shkojnë drejt kësaj për të lehtësuar sistemin shëndetësor. Mendoj që për momentin nuk është e nevojshme një karantinim total. Mjafton të bëhet një reduktim i orareve të bareve dhe restoranteve ose mbyllje e klubeve, pasi është gjetur se transmetimi më i madh ndodh në këto nivele, ka thënë Andi Koraqi për një emision gjatë një interviste në lidhje me koronavirusin. Si mendoni, a duhet të mbyllen baret dhe restorantet? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.